kur bashk këtë zhveshur në shtrat të jemi. Më shumë vetveten do të duam. Të lodhur, lumturisht do të themi. Vërtet po flinim, por zgjuam. Dashuria ime, prone të tjerëve, të kun vjedhur as i vjen, hajtu të sheshkon. U trëmbesh syve si qelizave kancerozi. Nga dimri syve, prej me eshte këton. Dëshurje ime dëshuruar për dhunshëm pas vijave të bardha të kësaj bote. Si pas urdrit të semaforve vjen të kun, prish puthjen dhe spaguan një kuintanë si gjobe. Dëshurje ime, shkurtimi jetësime. Më gjatë e më lumturisht pa ty do të roja. Frika jote absurde ka fshon ditët e mija, kështjellat e gëzimit, kthe në rënoja. Dëshurje ime, pronet të tjera, puthja me orar, ta kemi me orar unik, qdo thyri në majtë të gjishtrinjve, tinës botës, si kur ti isha vit mersh mi armik. Dëshurje ime, shkurtim jetës sim. Në portën time po trokasi zakonisht në mbrëmje vonë. E di, pas dere do pres një qast. Grimohen lodhjet ndërkaq në dhomë. Është grua e ime raskapitur. Në fytyr po hap pak krem. Ajo e bukura e botës, s'ka forcë të qesh dhe buzi qesh. Kam bajtur djalin, ka bërgjellën, shkruar ditarin, larë shtëpin, ka pritur miqt, ka larë enët, ka ndezur zjarin dhe dashurin. Dhe raskapitin kyç brenda vetes, se dashuron, s'thot do t'u lodhë. Si Galile më vjen të them, rreth dashuris vërtitet bota. Kur nisëm për të ty, vetë ti jetë bubulli, bëhem trimi madh, e më pushton guximi rrall. Para teje, hesht. Nën heshtje zbardhen dhe ngri, zbres në zemën tënde leht, si zbije në rrugë bora e bardh. Zbres atje dhe mendimet për dashurin ti me ngroh, dhe pres të vi pran vera e fara të qelet. Kur të ndodhë kjo, kur të ndodhë kjo, trimi madhë do bëhem, e do bubulli, pa tjetër. Gjuljetën e ndanë me jetën. Romeon e ngjitën në Panteon vetë mos ishte më i gjallë. Shtërpësin, dëshuria e shkallon. Kjo është ndodhja dhe historie. Gjuljeta, Romeo, kujtesa. Po thonë, kujtesa linë nga jeta. Dhe me që jeta zdashka ta arroj, po dashkan të thonë, e ndek këto dëshuri, atje. Atje pra, në varë, e ndeshkojnë, sepse rron shtërpësia, dhe si që po thonë pra, atë e qmend dashuria. Gjuljeta, Romeo, dhe unë, dhe ti, jetë është e bukur, me apo pa dashuri, me në varë dhe në kujtesë, pa i vdekur, që pretë të vdes. Në këtu dhe kryq, brezët të tërë e nderin. Mësë duan të thonë se kjo shekulli 20
vërtet modern është, veç mbaka dhe pakës, erë vjetërsirë. Atëherë isha një gjimnazist i ndrojtur, një vajzë desha me flokë të zezë. Herë fytyr vrejtur, herë i përvojtur, në rrugë e prisja çdo mëngjes. Kjo vajzë e brishtë, më shumë nga unë, kuptonte minimumin 100 herë. Një buzëqeshje varte në buzë, qish dhe dimër, edhe verë. Një mërëmje thash, këtu ka verë, dhe si i marë në krahë e mora, qeshjet e njerëzve të mija të qenë, e imja më dukë dhe bota. Dhe thamë, bitok sot diçka ndodhi, drejt njëri tjetrit u zgjatëm prapë, si udhëtare plaçkat mori dhe shkoj tutje, rini e parë.